duke folur tani me dhurata Thanasin dhe po më tregonte se si te ky vendi ku un jam tani dhe është një nga ato vendet më ind të Tiranës. Ti lije makinën dhe miu ishte kaq. Po, ka qenë një moment që kam pas një mbledhje ministrinë e brendshme, edhe lam, parkim ka qenë diku, dhe nuk e besoja syt, kur një vit më përpara që më thritën, diku nga tetori, zonja Toptani, ishte transformuar i tillë, më ka bërë shumë përshtypje të drejtën, jashtë mase. Qa vendi është tani, ja kështu ndryshojnë gjërat, pa pritur, ndryshojnë dhe janë në dorën tonë. Vendi ku dhurata linte makinën me frikë të madhe, tani ka besuar biznesin më të rëndësishëm të jetës saj. Dhe gjithë këta njerëz kështu vërdall i besojnë paraditët e tyre, kafet e tyre, takimet e tyre. Këtu janë gjithë. Këtu janë gjithë dhe mua më dukem gjithë lumtur. Prandaj më beso. Të kam zgjedhur të intervistoj të shqiptarët e mrekullueshëm tani në këtë moment, sepse tani më shkurt i shoh njerëzit të trishtuar. Me probleme, përparat, për shëndetin, koronavirusin, edhe thash ku që e unë njëri të këzuar, njëri të këzuar dhe më kujtove ti të ndesha në fakt, të ndesha dhe thash vetëm dhurata, ta më më bëj të djel të parë të marsit, të mbarë. Prandaj të doja në emision, shumë. Me shumë knajsi. Shumë knajsi që takohemi pas kaq vitesh, se ne jemi shoqet moçme, them unë me Rodinën, më bëhet shumë qefi. Po, është dita bukur sot, shqyqyr Zotit, ne ka bërë dit dhe sa erë që është dit me diel, kala e Tiranës mbushet më shumë se çka kapacitet është. Është me të vërtet një vënd ku vinë që nga trinç, ata trendit Tiranës, e deri tek çunat nga Kosova, gocat nga Kosova që bëjmë videoklipe, që nënat gjyshet i shikon gjithë këto. Politikanët në njerë, se kemi parlamentin pranë edhe i shikojmë, vinë të gjithë, është bërësi, po, na vjen dhe PD-ja dhe PS-ja, shqyqyr Zotit i shikojmë bashkë dhe na japin shpresë kur i shikojmë bashkë, më bëhet shumë qefi. Nështë në më shpresë nuk japin ata, që t'jeme sinqerta, ata jam që të ndrushëm edhe të riciklushëm, po, më shpresë në japin të qajrat këtu, po, e drejtë, këto janë, këto lugët, këto lullet, të janë gjitha shqiptare, kjo është lavanda e Shëngjergjit dhe e Recit, e zonës Malsis Madhe, po edhe Tiranës, se Tirana ka shumë livando. Sa bukur. Dhe zonja që e bën këtë është Silva Subashi, mikja ime dhe... Shë sa bukur e ka brenduar, e ka brenduar shumë bukur, në mënyrë shumë ekologjike, dhe në vënd që të marim ato lullet që janë këshu si falco, ku kam bukur se sa lëndina tona, është me të vërtet shumë bukur. Se kjo është e bukura e Shqipërisë dhe jotja, u ktheve në vitrinë për gjitha këto biznese, se malet e kishin levandën, por në momentin që dikush nuk e tregon dhe e bën ti duket e rëndësishme, në momentin që dikush nuk e brendon, ajo nuk ekziston. Tregon dhe nuk jetë ashtu. Tregon një histori. Ti ke kaluar historinë e tyre, e ke bër bukur. E ka qelluar me një element shumë thjesht sepse unë adhuroj ullirin. Jashtë masë është ndër pemët më të lashta të kësaj toke. Dhe kur sot më doli në Instagram një event që kemi bërë 4 vitën përpara me shoqërinë time, i çova për një piknik në një ditë si kjo, ka qenë me diell në kodrat e Marikajt dhe u tregova që ullirit nuk i lihet asnjë gjë që nga rrënja e deri te kokra janë të shfrytëzueshme. Dhe u çuditën sepse të gjithë përdorin, okay, e dinin si dru, po e rëndësishme ishte edhe gjethja që është çaj më i mirë dhe që aso kohë gjethen e ullirit e kemi... Qaj me gjethe ullirit? Është një mrekulli për tensionin, për diabetin, po nuk i njojnë, duhet lexosh për këto gjëra. Dhe që në Romën e lashtë janë përdorur. Dhe ullirit jo vetëm kokrën dhe drurin që i mbajnë, po edhe bërsin që lë, se bëhet tullë bërthama, pra nuk i lihet asgjë ullirit, doli dhe ne branduam, arritëm të nxjerrim si produkt dhe të ndihmojmë dhe fermerët që edhe gjethet, po të thajnë mirë, mund bëjnë një çaj mrekullueshëm dhe të cilët e mirë materiale për ta. Kthehet mbrapa fitimit. Jo vetëm vaj, jo vetëm fitimi tek vaj. Ulliri nuk është vetëm vaj, është gjithçka, është jetë. Ne të mendosh, ne kemi ullin, ne kemi diell, ne kemi toka, ne kemi të gjitha për ta mbajtur në Shqipëri. Kur isha me Altinin këtë përdorëm si logo, më erdhi vetë ti, uri në Shqipëri, uri në shtëpi. Ashtu është. Ai është idhulli im, unë e adhuroj, kam vllajën e madh në kuptimin e, unë jam më e madhe se Altini, po e kam vllajën e madh në profesion, si thua, e dua shumë edhe me njerëz si Altini e shumë të tjerë si Altini që ka Shqipëria. Mendoj që një pjesë duhet rrim në Shqipëri, duhet ta mbajmë këtë vendin ton, patjetër. Me të mirat e të këqijat e veta, po duhet ta mbajmë, është hyni. Kështu që s'kemi atë dhe tjetër. S'kemi atë dhe tjetër. Prandaj edhe në shqiptarët mrekullueshëm kemi promovuar ata që na kanë bërë Shqipërinë
të ngjajë mrekullueshme dhe të bëhet e mrekullueshme. Se po nuk e tregove, po nuk e brandove, siç është Luka e Argjend. Luka e Argjend, që është brandi i dhuratë Athanasit, nuk ka prodhuar, por ka provuar. Është Luka që i provon të gjitha dhe ajo është vitrina më e mirë e Made in Shqip. Bëja Shqip, thuaj Shqip. Të ke bërë ti? Dhe ke bërë në mënyrë të shkëlqyer. Dhe unë, vite kjo zona, kaloj për qej kafet, po unë për të ngrënë shkoj të durata. Jo se vi për dita, nuk që da. Ashtu është, ashtu. Po kur vë ha një që Shqip dhe dua të besoj që do hatra natë mirë, vi ke ti. Kur dua të provoj që i fqit e Gjirokastrës, që më pëlqej shumë, vi ke ti. Kjo është Shqipja, Shqipja jote. Po mirë, ti me kuzhinën, që lidhje kishe që e bëre këtë gjë? E drejt, është ato lidhjet e fëmijërisë, unë kam, jam besa e një zonje, gjyshestime që se lë pa përmëndur asë njerë, është bërë klishe tashmë që e ka pasur pason nga timin atë aso kohë kur ne nuk kishim shumë gjyra përsa i përket receta vendoshta edhe ati përdiqëmërisë tonë ajo kryonte, ka qënë kryuse dhe nga ajo e mora gjithë pasionin e madhe, ajo kishë pason për çdo gjë që bënte. Dhe ajo trashëgohet, ndoshta kam qenë dhe në momentin e dur, në vendin e dur që shumë gjëra rreth meje kanë funksionuar dhe janë lidhur ngjarjet njëra pas tjetrit që jo vetëm ushqimi dhe gatimi, po ka qenë si thua leitmotivi, sepse unë pëlqej natyrën dhe vështirë që njëri që pëlqej natyrën do dhe kuriozohet rreth saj mos ta përktheja atë në ushqim. Njerëzit që janë si dhurata nuk bërtasin. Ju mbase nuk e njihni, mbase nuk e dini që kjo është Luka e Argjend, sepse edhe në design ajo nuk bërtet. Është kështu, fare thjesht, ti nuk e di ngatrohesh madje kur futesh fare drejt. Dhe futesh këtu. Futesh këtu dhe s'të dinet më pastaj. Se futesh në bëje Shqip. Unë këtu dua ty pak me ty tani, pak fare në kuzhinë jo. Për të ti nuk hy në kuzhinë. Unë hy në kuzhinë se smërin dhe shefi më nxjerr me shelma, sepse nuk ri dot kur futem te Luka ato dhurata boll ndaj te këtu. Më pëlqen të fus duart në atë që bëjnë dhe të kontrolloj gjatë ditës ose kur kthehem nga shërbimet dhe sill një produkt të ri, them shefit si do ta bëjmë sot, si ta stisim që ta sillim në një mënyrë edhe të pranueshme nga njerëzit, po edhe estetike, se më pëlqen ajo pjesa e estetikës, po edhe çishme, se mos dal diçka që njerëzit e asociojnë me kuzhinën tonë. Tu te Luka ne një gjë që nuk kemi është postulat që është e paluajtshme, që produkti duhet jetë shqiptar. Përveç sheqerit dhe kafes që nuk janë nga Tokajon, gjitha janë shqiptare, me një fjalë nuk ka dyshim për këtë. Po ama bërin e keni shqiptare të kafes. Kafen po, e bëjmë dhe ekspresin, po kemi zgjedhur një shtëpi kafeje shqiptare, është një shtëpi e vogël kafeje. Nuk kemi vajte këto të mëdha se kanë mundësi. Tham që këta të vegjit s'kan mundësi dhe kjo shpia të vegjilve, me i fjallë, shpia e atyre që nuk e kanë mundësin. Kjo është shpia e të vegjilve, që ka një derë të madhe ama. Kjo është vitrina jote. Po. Këtë e mban si vitrin të Lugës. Po, këtë tavolinën e kemi sëllë kote të fundit për të promovuar në qikë. Shqip besoj dhe kjo. Shqip është bërë nga një... Ja, dhe kafë. Erdhe. Ja. Kafja mirë se ardhje, se unë kësha me rakë Unë kësha me rakë me lokume, thashe sëllë kafe. Më the... S'kemi me lokume, sepse në thajnë, po kemi marë karamele të zana. Të vërteta? Me cila të vërteta, të vërteta i bërë një zotri që kemi këtu në kala. Po po, ta mamë. Shiten këtu, po, në qikë më poshtë dhe qëjmë dhe Tani nuk duhet ta ha tani, se do filloj kështu, po do ta provoj pastaj. Po, patjetër. Është vërtet si dikur. Rozana e kanë bërë sepse në Zana e vërtet bëhet në Shkodër, është brand. Po, bëhet në Shkodër. Sa bukur. Po janë vjetra. Vëmë përsipër që gjërat që provonim dikur na kanë ngelur në mend, mbase nga që ishim pak, po mbase do ishin mira. Ja, këto janë të mira se janë bërë me karamel, është shumë kanë mbetur të mira dhe të buta. Edhe filxhanët shqiptar, gjithashtu. Filxhanët shqiptar na i bën një zonjë këtu që kemi, po, e kemi branduar, por është me elemente mirë se na erdhe. Edhe I love Tirana, me që jemi nga Tirana këtu të gjithë. Ti në fakt nuk je nga Tirana. Unë në origjinë jam nga Vlora, unë se nuk edhe pse kemi tre gjenerata në Tiranë, nga Vlora mbetemi, kështu që po edhe thotë dhe vajza ime. Absolutisht. Jam nga Vlora. Nga Vlora mbetemi, por që Tirana na ka pranuar me atë zemërgjërsinë e saj dhe jemi fal Tiranës dhe për shumë gjëra tjera, kështu që unë e quaj qytetin tim e adhuroj Tiranën për shumë gjëra, por një pjesë e shpirtit mbetet në Vlorë të gjyshi. Mirë, ke vënduar të bësh diçka për Vlorën?
Po sigurisht, unë sidomos tani një që këtë verë do jetë pa parë. Nuk rend të bëri gjëra në mënyrë tjetër në atë timen për Vlorën. Edhe këtë vit kemi filluar një projekt me qeverinë gjermane, me cilën unë jam punoj si konsulente me Gizin, për të bërë diçka për Vlorën, për të vlerësuar produkte tipike të zonës, gjithçfarë për Vlorën, gjithçka. Është, theme vete, ai është hambar. Ai vend. Të bëmë shtypje ty, mua më shtypje shumë në Vlorë. Kur isha e vogël, unë mbaj mend të gjitha ambëlsirat që bënte gjyshja ime, nëna, likote, papaja. Kasatat që shiteshin. Kasatat, unë mos e kujtoj kur vija nga Tirana, ja kasatat e Vlorës. Tani unë në Vlorë, në asnjë restoran nuk shoh ambëlsira. Është e vërtetë, jo vetëm për Vlorën, unë kur vete në Shkodër, që më qëllon vete shpejt dhe vete të turizmi, i them, a keni axhi makulle? A keni te spigje? E po si do njëri, po jeni shkodranore, ato duhet promovoni. Të paktën ato tre ambëlsirat tipike që ka ruajtur. Berati ka ruajtur disa. Te Tomori, kishë Montblanin. Montblanin vazhdon ti, e? Vazhdon, vazhdon. Vazhdon ta keni si njëri një kohë. Po e bëjnë. Po, edhe në Kruj vazhdon të bëhet akoma kabunia. Kabunia e famshme, e bëjnë krutanët, me fjalë vete dhe e gjen. Unë në Vlorë kishim shumë, kishim Sultjashin. Sultjashin. E di ke Lira provova një herë Sultjashin. Asuden, edhe Asuden. Asude, po. Sultjashin e kemi dhe ne këtu. Bëjmë ndryshe, bëjmë çik të pjekur, po. Asuden e bën jo. Asuden me Rani, bëjmë çë Revani? Vlora po. Reshedin për shembull që bënin dhe nuk i bëjnë, nuk e di, gjuna duhet t'i fusin, sidomos tani që po bëhet muradia e vjetër që ka ndryshuar komplet totalisht. Kjo është ëndra ime, të shoh muradien plot, si shoh këtë zonë. Po, drejt. Muradia ishte bërë një mrekulli. Dhe të mund të provoj atje ëmbëlsira pas. Absolutisht. Nuk e dyshoj, dhe të mund të provoj atje ëmbëlsira që bënte Vlora dikur, ose gjithçka bënte Vlora dikur, ato gratë njatës pa para, me kumbla gjonjate, gjyshësime. Unë nuk e di çfarë bëhet me likote gjyshës tënde, po unë futja gishtin dhe mbjelej aty brenda. Absolutisht, shumë e mirë, ashtu është. Dhe më ka marrë malli të rikthehet. Këtë bën kjo vajza, ka rikthyer atë kohë në një mënyrë tjetër, se ti nuk mundesh të shumë nga shefat e kuzhinës edhe nga njerëzit më të rëndësishëm të kuzhinës në këtë vend, Fredi Rapsodis. Po, drejt. Gjithashtu këtë bëjnë. Thonë në mënyra të tjera ne sjellim. Ata janë më elegantë se unë, ne këtu te Luga. Ti ke shqip shqip betemi, le të themi, si thuash, një elegancë shtëpie. Pra, në qofë se një restorant i jashtëzakonshëm si Fredi Rapsodis apo shumë të tjerë shefat me emër në Shqipëri, bëjnë dhe gjëra shumë elegante, shumë kuzhinë konceptuale, apo ne mbetemi tek një familje shqiptare që ka evoluar, që për shembull thjerzat nuk i bën si njëri një kohë, po i edhe një çik shafran, po që i edhe një çik i vë asa sallatës dhe ca lule që dalin tani në pranverë, por që ja pjatën fjat, kupton? Me fjalë, ne mbetemi gjithmonë një si e ngjashme një trattoria italiane, për shembull apo një bistro e thjesht franceze, për shembull për të lidhur apo këto restorantet ku ti vetë, a darkën edhe një drek fundjave që të knaqesh me i fjalë. Këto restorantet që kanë këtë lloj koncepti gastronomik dhe gurme, ne nuk i arrim dot, ata janë me të vërtetë shefa që unë u esh kapelen me i fjalë, jemi më të thjeshtë në këtë drejtim. Këto kariket kanë pëlqyer shumë. Këto kariket kanë imituar stolat ose kemi shqiptare, i bën një djalë në Kosovë. Wow, si të mbaka. Ne mundohemi që në restorantin ton të promovojmë sa kemi mundësi gjithë artizanët shqiptar dhe kur them shqiptar, të gjithë trevave shqiptare që ndodhen në Ballkan. Shiko, këtë ka emisioni Shqiptarët e Mrekullueshëm. Shqiptarët e Mrekullueshëm nuk ka fare droje për të folur për të tjerët. Nuk ka fare droje për treguar që është një artizan. Shforca jon. Shqiptarët e Mrekullueshëm e njohin njëri tjetrin. Shqiptarët e Mrekullueshëm e promovojnë njëri tjetrin. Këtu ndryshojnë ata nga shqiptarët jo të mrekullueshëm, ata që për shembull bëjnë politikë të keqe në këtë vend, apo që bëjnë ekonomi të keqe në këtë vend, që bëjnë propagandë të keqe në këtë vend, ata nuk flasin për tjetrin, ata thonë unë. Ndërsa shqiptarët e mrekullueshëm janë ne, janë bashkë, ata zhvillojnë njëri tjetrin edhe gjithë Shqipërinë. Do ta bëjnë të dashur vendin. Andaj unë e bëj me shumë kënaqësi dhe në këtë emision e dashur unë kam bashkuar atë që bëja dikur, turizmin me kuzhinën, me historinë, me emisione të ndryshme, me kora të ndryshme të topit, që tani kam bërë bashkë absolutisht një logo shqiptar me Rudina se s'është ndoshta edhe vendi, po shpeshherë kur më qëllon të flasë për turizmin dhe këto vitet e fundit shumë, kujtoj ato emisionet e tua të para në Feth, apo në që ke qenë promotore këtyre gjërave e para dhe
që atëherë ndoshta se kanë pasur vëmendjen shumë njerëz për të promovuar turizmin, do ishte shumë bukur të ishte promovuar që atko kur ti e para si Partizane fillove ta bëje një gjë të tillë. Dhe edhe ne të jemi të falenderojmë që jemi të këtij sektori. Unë mendoj që forca si tha Skënderbeu që ndron tek thuprat bashkë. Kështu që po të bëhemi bashkë secili me atë prurjen e vet. Më pak e vështirë do na duket Shqipëria, më e dashur do na duket, më pa probleme se s'na ka fajin Shqipëria, kemi fajin njëri tjetrit për shumë gjëra që bëjmë. Çdo ditë në atë që kur hapim derën e mëngjesit që dalim nga shtëpia derisa sosemi tek ajo. Cilën ne mbi të gjitha duhet ta ruajmë, duhet ta mbrojmë dhe edhe ta nxisim, ta promovojmë me njëri tjetrin aq sa kemi mundësi. Et mos na vitur fare, edhe për një tokë të lënë ashtu djerë, të cilën mund ta shikojmë si një potencial për ta kthyer në të mira materiale. Kur fillove ta tregosh Shqipërinë? Kur fillove? Unë fillova ta tregoj Shqipërinë mendoj shumë herët, po në mënyrë viscerale të gastomaku në 2012-ën kam filluar, sapo isha kthyer në 2011-ën. Isha kthyer nga Shtetet e Bashkuara dhe aty pata ato qasjet e para për të nxjerr në pa Shqipërinë tonë, aq sa kishim mundësi dhe unë shpesh tani shikoj profesorët e mi të vinë në Shqipëri, punojnë këtu dhe kjo them është një mrekulli për mua që ata vinë sot e kësaj dite dhe kur erdhin para cakoj që kaluan këtu, profesori politikës më tha mua, kjo është arritja më e mirë për mua, është nga Venezuela, që s'arrit do ta bëj në vendin tim, që shikoj një student të laruar në politikë që bën këtë sepse politika më e mirë është në ato grassroots, në rrënjët. Është më e mira që ne i bëjmë, mendoj, po edhe unë shumë si edhe të tjerë si puna ime që vaj në ullirit i njoha atyre ti profesorëve të profesorëve të një nuk i njoha vaj në ullirit po e thash që vaj ullirit nga Evropa është më i mirë nga të gjithë dhe shumë gjëra mund të ndryshojmë edhe me vaj në ullirit që është e liziri jetës dhe ashtu bëm edhe në shkollën time kemi ndryshuar ca gjëra ne nga Shqipëria aty në mencën e shkollës gjithë ato se në Amerikë përdoren këto shtesat e ndryshme thash si të me vaj ullirit dhe me limonë bën shumë thjesht gjërat edhe me këto edhe ashtu bëm. Kur erdha në Shqipëri, vendosa ti bëj këto gjëra, ngrita vetbesimin te vetja, te shkolla e djalit tim, te ka qenë në shkollën Montessori, një ndër kopshtet dhe shkollat më të mira që kam pasur në jetë. Dhe ata më patën këtë mundësi si amerikanët, thanë në vend, ora e bëjmë në vend, patjetër, ai ta bëjmë. Përfshihemi. S'ka rëndësi që kujdun të kesh mbaruar për nutricionizma, mjafton që të sjell një diçka që ndryshon jetën e fëmijëve. Se për mua është bërë mision tashmë të punoj me ta edhe unë mendoj që po fëmijët, nëse fëmijët ne edukojmë që të njohin tokën, ta duan atë, të kuptojnë si veprona ajo në jetën tona, nesër kur të bëhen, një pjesë e tyre do bëhen politikanë ose do shkruajnë politikat e të ardhmes, do e kenë dyer në mend para se të bëjnë një VKM apo VNM, të mirë menduar për të ardhmen e Shqipërisë sonë. Mendoj. Se që aty nis tek fëmia. Absolutisht. Nuk ka asnjë mundim të vesh në shkollën e fëmijës tënd dhe të flasësh për tokën, për natyrën ose ti tregosh ushqimin. Se e di çfarë ndodh? Kjo që ti thua për shembull, flis tani për shijen e vajit ullirit. Unë mbaj mend veten e vogël në llogara kur më merrnin në këto ekskursionet që bëshin dikur vënë të mëdhenj. Më mbahet mend gjithmonë vaj ulliri me uthull në një enë të vogël që e bënin gati për të hedhur sallatës, ama ime. Dhe unë llogaran kur kaloj atje më duket sikur mban aromë vaj ulliri me uthull. Po, edhe çaj mali. Ashtu mban dhe rigon, ashtu dhe rigoni asaj zone. Dhe që është më i miri besoj. Dhe ti kur e shikon në pamjen e parë, ti thua, "Në mo këta që kanë këtë gjën." Po jepi vlerë. Jepi vlerë, besoje që vlerë. Absolutisht. Dhe kështu i ke dhënë vlerë zonës. Më bën përshtypje një herë në Amerikë kur isha vetë në një supermarket shumë të njohur, amerikane, shumë organik edhe mirupafshim. Mirupafshim goca, gjithmirat. Më bëri përshtypje që gjeta erzat shqiptare. E thash me vete, të blesh këtu erzë rigonin shqiptar, e kishte marrë një firmë Ducros e madhe franceze, e kishte paketuar dhe shiste se ata japin origjinën e produktit dhe këtë duam bëjmë dhe ne sot, që të japim Cezarit çfarë është Cezarit sepse nëse rigoni i malit çikës është ndër rigonët më të mirë me vlera sepse rrihet dhe nga era e detit. Dhe ai ka vlera të shumë mirë. Jo, rigoni edhe kështu e bër, do të thonë
Jo, Rigoni është fjala, po të besoj për Shqipëria ka diversitet, ka një biodiversitet i jashtëzakonshëm. Rigoni i këtyre zonave, duke qenë që rrihet edhe nga ka një lloj kripsie bimësia, sepse e rre deti. Po Rigoni mirë ka tomori, ka nemër, çka Shqipëria dhe mund t'i brandojnë. Mund t'i brandojnë me origjinën. Unë çaj në anti-koronavirus e marr vetëm gramoz për shembull. Ka, ka një mrekull dhe këtë duam duhet bërë këto kohë, duhet punuar që fermerët e rinë, të rinë që nesër pas nesër do i rinë tokës, të din origjinën e produkteve, të din atë zinxhirin e vlerave që ka edhe nga ana teknike, që mos ta kputin me gjithë rrinë sepse shkatrohet toka, pra ka një mënyrë të caktuar për kputjen e çajit apo të rigonit, pra gjithë këto gjëra duhen shkruar dhe duhen transferuar këto njohje nga më të vjetrit që janë thesari vendit ton edhe deri tek të rinë që do ta mbajnë dhe do ta trashëgojnë tokën tonë. Kam shumë qef të vazhdoj pa fund këtu, po që pas kam ftoht. Është qik ftoht sot, që të se mi në hje, po pa tjetër. Se vjenim duke folur për këtë gjëra, po më shkon goja lëngë. Mund t'i brenda. Ja të pojmë gëzduar me Serenata. Serenatën Korçare, po. Gjeta. Dhe produkti Korçare. Se Serenata Korçare që vetë? Po, aty kam betur, ata me mandolina o venin këndonin gocave, nuk e di. Falë, kjo është si ujtë rëndafili? Ky është shurup trëndafili i shtuar mbi një cider molle, një molle, lëngu i mollës fermentuar që quhet. Është i mrekullueshëm, është produkt shqiptar. Ç'më bëre sot më solli gjithë shihet të mirës. A bënim ne këtë kur ishim të vegjël? E bënim gjyshe tona, fushim petalet me limontos. Dhe i lini me limontos. Në diell që të nxirrte. Po, dhe unë gjithmonë thosham, quhet tos limon apo limontos? A është dilema, akoma se kemi zgjidhur. Tos limon apo limontos, vërtet. Po vjen tosi, po Por i kthehen shihet mendon? Unë mendoj që rikthehen shihet. Është futur. Ne kemi promovuar, kemi 4 vite që e kemi si prodhues. Është një prodhues në Korçë që bën gjërat mrekullueshme, me të bashkëpunojmë edhe për bërjen e reçelrave. Po me ta korçarët, më mua vjen natë. Korçarët janë më vjen natë. Janë dua që janë ha para. Ja para. Bravo i qoftë. Dhe janë shumë bashkëpunues. Janë njerëz që i pëlqejnë paktën me zotrin ne punojmë shumë mirë, kemi vite edhe për zhvillimin. Po, ka goxha, dhe çdo vit ti nuk mundesh ta provosh sot dhe kjo të Jo, e shikon të rend dhe inovacionin me shumë dashuri për qafon shumë mirë zotria, kështu që ne ofrojmë këtu. Italianët i marrin keqen kësaj thonë. Italianët anglezët e tjerë. Jo. Italianë burrë. E gjejmë në Tiranë gjithandej, po është prodhim anglez. Ti marrin të keqen kësaj tonës se është shumë e mirë dhe mbi gjitha nuk ka asgjë kimikat, mund ta pinë fëmijët me të gjitha. Ke problem ti që do kaq shumë Shqipërinë dhe mburr kaq shumë me burrin që është italian? Jo, absolutisht, unë jam dhe kritike kundrejt Shqipërisë për gjërat që kemi dhe larpamës dhe mendoj me këmbë në tokë është ai që ja njeh dhe defektet edhe problemet vendit dhe sa më shumë t'ja njohim, aq më shumë ato defekte mund t'i përdorim siç e përmenda edhe si pika force për të nisur diçka të re. Unë të kujtoj ty dhe burin tënd, që nuk e njoh shumë, por kam dëgjuar që shpëtoi parkun e Lodrave. Jo, asë kohë ishte viti 2002, 2001. Dhe ju kujtoj ku shkoj, sepse është parku i Lodrave të familjesime, atje ku shkoj në Vlorë Qora Lanën, dhe njerëzit që shpëtojnë parqet e Lodrave, njerëzit që nuk lejojnë të ndërtohet vend e pa vend, njerëzit që na lënë mundësinë të gëzohemi natyrës, janë njerëz për të falendëruar. Qëlloj që ishte atëre dhe punonte, mbas viteve 2000 dhe problematikave që kishim pasur mbas 99-s, punoj dhe ishte parku i fëmijëve të Vlorës, ishte i hapur, ishte dhe i uzurpuar në qik nga ca ndërtime, po në bashkëpunim edhe me qeverisin lokale patën një sinergji dhe vëmendjen e parë, edhe OKB-ja asokoj ishte te fëmijët. Dhe është ai park që është sot, që funksionon edhe fal privatit, të, sepse po, është një partnership me vend të tyre si çka në shumë vende të tjera. Absolutisht, kala e kaninës që është një mrekulli që duhet ta mbajmë se është perlë me të vërtet, ka një histori shumë të lashtë. Ti jash zakon shumë si shumë ka lajë dhe kështila në Shqipëri. Që ke nga Vlora ati këtu? Pa më tregojnë që ka, po vetë burë është nga Vlora. Nga Vlora ne kemi qajnë e malit, kemi rigonin, kemi disa raki, kemi dhe verën e një vlonjati të mirë. Ka vlonjati që përnë vërë të mirë? Vlora ka vloshin! Jo,
Vloshi është i Florës? Vloshi është i kaninës Nartës. Narta është e qarkut të Florës dhe kemi është kultivari shqiptar. Më fal, Balaj atë që Balaj, është... kantina Balaj që bën. Ka parë dhe ke mundi xhiu Balaj. Edhe Altin Prenga e ka. Po, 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 shikoj këtë shumë vera mirë. Është portokalle, më duket, ngjyrë shumë e Orange wine e ka marrë një teknik georgiane armene, nuk e mbaj më të mirë. Dhe ka koja atëre se nuk e njeh çudi. Ka është shumë djalë mirë dhe shumë i apasionuar. Ajo ishte Florës këtu domethënë. Kemi Florën aty, patjetër këtu kemi. Po mirë, mos bëjmë lokalistë tani. Jo. Bëjmë lokalistët. Jo, po kemi aq shumë gjëra të tjera, nga veru kemi Beratin që kemi kantinën Urellari, kemi Vlorën patjetër në vajin e Ullirit. Si mund të lëmë Ullirin kalinjot në pa përmendur? E kemi patjetër dhe është emblema e Ullirit shqiptar. Po origonin e të gjitha këto janë të gjitha. Mjaltë kemi nga Kuçi, normal. Shkam në zonë e Kuçit. Vaj deri në Kuç të provoja mjaltin. Po mirë, vërtet është që është mjalti më i mirë i Kuçit? Jo, apo? Nuk është, shiko. Ne kemi një biodiversitet pasur Rudina dhe nuk mund të krahasojmë diçka të Veriut me Jugut sepse kanë karakteristika komplet ndryshme. Ato çka ka Jugu, nuk i ka Veriu dhe anasjelltas. Po mjalti i Kuçit ka një është zona e mbushur me trumz. Timo që i thon ose thajm në anglisht, po trumza mbizotron dhe gjithë kosheret dhe zgjojt e bledve vendosen atë zonë. Mbi 1000 ca metra mbi nivelin e detit është shumë shumë i pak, po influencon shumë lartësia dhe zhurma. Ky ky dua të di si e ka. Është këtu, si e ka në është shumë bukur. Është akoma i pa certifikuar, po bletari që e ka është është rëndësishme certifikata. Nuk thua dot se unë e njoh. Hapi më mbrapa që duhet bëjnë gjithë fermerët tan, ti certifikojnë produktet e tyre. Zea për shembull, ç'është ajo? Zea është nga Dumrea. Dumrea. Është zona e Dumrez dhe zona e Shafranit. Ka qenë më e qartë për certifikimin, se nuk është puna vetëm ti mirë. Nuk është me zona, është me biznese individual. Ata që e shikojnë më me larg pamësi, që shohin që produkti i tyre mund të shitet jo vetëm në zonën e tyre me njerëzit që e njohin, po edhe në supermarketet apo ja, në dyqanet. Unë ky është Kalmeti. Kalmeti, Kalmeti ka hyrë. Domethënë tani do të gjithë dinë që Kalmeti është shumë i mirë dhe ti nuk pyet dy herë. Kalmeti është i mirë si kultivar, po po të është gjithçka te teknologjia dhe tek fermerit i cili punon dhe merret me rrushin. Nuk e di, unë të çunat e Lezhës kam provuar prestigjin. Prestigji, po, shumë e mirë. Dhe ti është ka vera shqiptare, se të verat ngatrohesh. Dërsa këto pastaj, këto qajra, këto janë... Këto, ja, kjo është punë që ata mua mi sjellin, duhet fillojnë dhe vetë ta paketojnë. Ne u paketojmë në mënyrë të tillë, e bëjmë vetë tek po. Do një paketim më dinjitos, edhe merr dinjitet dhe produkti, sa i shitur ashtu. Dhe patjetër me letër që të mos jetë pa se, plastik. Kur e ke në një sport, ajo mund të jetë shumë e mirë, por nuk e shaj dot. Është këtu që shitet. Tre fishin në asaj në sport. Kështu që këtë kujdes. Edhe kuaj të marim me qef. Oh, ja, edhe. Peshorja e vjetër. Peshorja e vjetër. Të gjitha këto janë shqiptare. Këtu kemi vajzat që na bëjnë sportat me lule, me produkte tipike tonat, me rigonin, me çajin e malit, pra asgjë nuk marrim të gatshme dhe falco, le të themi. Çdo gjë është. Kështu që ke të gjithë Shqipërinë këtu. Aq sa kemi mundësinë, e kemi sjell tani, por Shqipërinë dinjitoze, ata që bën produkt vërtet të mirë, se jo të gjithë akoma nuk kanë ecur në atë rrotën e zhvillimit që të jetë edhe i qëndrueshëm, atë që flasim sot tek kësaj dite. Pra te certifikimi, te kontrolli i cilësisë, sepse njerëzit sot janë vetëdijsuar, jo çdo gjë e fshatit është e pastër. Pra duhet vetëdijsohen dhe fermerët tan, puna me cilën ne po merremi tani, që atë çka bëjnë, ta bëjnë me përgjegjësi mbi të gjitha, që t'japin, që të kthehen prapë njerëzit tek ata të blejnë. Kupton se do e marrin një herë, po ja ja hove. Kjo është dhurata e lugës së argjënt, që më jep gjithmonë kënaqësi. Dhe tani do ulem dhe unë të ha drek, sepse ngjela duke folur për gjëra që të lëshon goja lënë. Po unë jam vetëm sot, jam me mamin, me vjerën edhe me gocën, jemi të gjitha familja. Gjithë familja. Është muaj i gocave. Muaj i gocave, po patjetër, hyjm në marsin e gocave, kështu që të shofim një qikata që pësit e gjiro kastrës, se mami... Sa frikam nga vjera jote, që sepse ne vërtet erdi Mirela Kumbaro, këtu e tha, ti i qanë që i fqitha, po nuk i bën më të mirë se gjiro kastritët, i bën ndryshe, i bën shumë të mira, po jo se ata dhe unë nuk e kanë të humbur me gjiro kastritët, pa diskutim. Ja ti provoj.
Po, i pëlqen shumë nga është ky sallame që po? A ky është nga zona e Tetovës? E na sillën ca Tetovar. Është prej Vici, kështu që bën mirë Elena që. U thua që do të xhirohem, jo, më jo. Nuk të. Jo, jo, nuk ka. Nuk është i fat, po nuk ka pite. Ja, këtë bëni tani, këtë bëni tani, mos u strupi në shtëpi, edhe rini gjithë frikë, duke pritur lajme për koronavirus. Dilni me njerëzit që doni, siç kam dalur sot me vajzën time, me vjerën time dhe me mamin tim, dhe kemi ardhur tek dhurata, por një drekë të mirë edhe për t'ju treguar juve që këtë do të bëjmë më shpesh, se kemi hyrë në mars, edhe do të mbledhim zonjat edhe vajzat edhe zonjushat e shtëpive tona edhe të bëmi bashkë të gjitha edhe të të festojmë edhe të mësojmë, se nuk pas ka më mirë se gjyshet, apo jo, Alana? Apo pas ka më mirë se salami. Ka të bëjt prezentu se arshme e gjitha. Nuk pas ka më mirë. Ja, këtë na bëri, këtë na bëri dhurata. Tani këto çiftçitë e Gjirokastrës, se kemi ardhur tani më ke sjell një gjukat. Jo master chef, po çat the mun ke sel Gjirokastrita, unë kam të humbur luftën. Që në fillim. Tamam, nga ato me gët madhe, po ne kemi sel çiftçit, pra kemi vënë gjithë Shqipërinë në një pjatë. Kemi sjell mishin nga zona e Mirditës, pispilin ose shapkatin që thotë dhe vlora, po bëhet gjithandej. Pispilia cila është? Është kjo këtu me presh. Po shapkati thotë Gjirokastra. Po, mami ne i thoshim pispili. Pispili, me një fjalë në përgjithësi. Po, e kanë me emrat e ndryshme ndryshon. Kemi sjell një çik flin e kuksit, se kuksi e bën ndryshe nga Kosova. Dhe kemi sjell me një salt shege. Që kemi bërë aty dhe me në qikë kostë të raur. E ditë që mungon këtu të këti? Lipoja e Vlorës. E Vlorës të është, po e kemi të përmeti, po e kemi të Vlorës, s'kemi gjithë i vlonjatet me vetë më mirë. E di. Mami im, e mësoj nga nëna ime, nga gjyshja, likot e mregullushme të nënës, por nuk mi kalojnë. Vlora duhet i promovoj një qikë, sepse mami po, me kumblat vlonjate, që i fusin edhe bajamen brënda, vlonjatën e bonin po. Vini në gëlqere. Në gëlqere i kalonin në kremin e tyre dhe i kishte një procedur të... Kjo është që të kalon për nga nusja, vjera e kaloj ke nusja, ndërsa mamë ose në nga po ta. Po mura frikasen e Gjirokastrës. Po ta ma. Shë mund tani që Elana edhe babi ishte së murë, që a bëri mami? Frikasen. Që a bëri mami, që a gatoj, mos murem ko? Që a bëri frikasen? Po supa me mama, me pull. Që ishte sup me pull edhe në qike athët, që është shumë janë qik limon. Jidhni edhe limon besa, jo? Po, po, pak frikasen. Që u shëruan këta, sepse ne prandaj nuk në vjen koronavirus, e kemi lëm pulle. Po, tu kemi sel një qik turshit e zonës Dibrës, me ullin të zonës Tiranës, e ti japim dhe Tiranës diçka, djathin e Napës, që e kemi nga Malsie Madhe dhe këtë, edhe dy loj djathra, që është njëri me shtim boronice, ka boronice aty dhe tjetëri është me sherebel. Po, dhe djavë dhije. Pas e të nga vidhe dhe dhala. Do vidhe dhala që po e bëjnë gati, Ela po e bën gati. Kemi sillën qik salc të kosit, të bërë vetë në shpi dhe me në qik krem borziloku. Me një fjallë kemi vëndhe ne diçka, se tradita nuk është rish vetëm të e shkuara, po tradita është të evoluosh. Të e cështë bazuar tek e shkuara dhe tek gjërat më të mira. Gjithmonë evoluon dhe përqafohet. Kemi sjell petullat e gjyshes të mbuluara me hajvarin e Kosovës, ne ka sjell një zonjë nga Tifani në Prishtinë, që kam shumë mike. Çfarë mrekullie, çfarë. Janë të mrekullueshëm. Ti e thua dhe mua më ka marr malli për të shkuar në Tifani, po tani do ikim. Do vemi bashkë, do vemi bashkë tash. Do marrim dalën në Prishtinë. I kemi miq shumë, i kemi shumë miq. Na i sellin gjithmonë produktet që ta kemi gjithë Shqipërinë. Po ta ime, pse përqen ka shumë salame? Pra te Tovë, Malsie Madhe, Tiranë, i kemi aty. E po gëzuar me Shqipërinë. Arka e shies Shqiptare, ja do na vidhe dhalla. Ta pi me dhalla, se s'ka më mirë. E pas ke vënd të Shqipërinë. E kemi vënd gjithë Shqipërinë edhe mishin e zonës Mirditës. Po filloni me qifqin. Po gëzuar njërë pas taj. Ja po vinë. Gëzuar atërë dhe filloj. Gëzuar. Gëzuar edhe festat. Gëzuar, mishte erë dhe mishte gjithë. Gëzuar edhe nushe. Me ujë. Gëzuar.